You mean got it? Okay, Mathoni. Atëherë faleminderit që keni ardhur. Rreth një vit më parë, kur Partia Demokratike denoncoi skandalin e përfshirjes së vllajit ministrit të Brendshëm Agron Gjafe në trafikun e drogës, qeveria nisi operacionin e manipulimit të dosjes që fundose Fatmir Gjafen dhe vetit i Ramën. Pas një viti përgjimet zyrtare kanë faktuar se Rama dhe Fatmir Gjafaj kanë përdorur policin, shërbimin sekret dhe prokurorin, institucionet shtetërore, për të mbuluar të vërtetën. Ata kanë fabrikuar dëshmitarin e paguar me para për shpëtuar trafikantin Agron Gjafaj dhe për të akuzuar penalisht opozitën. Dosja kundër Ervin Salianit dhe gazetarit kurajoz Jetmir Oldashi tregon radiografinë një narkoshteti ku çdo institucion dhe zyrtar që duhet të ishte në krah të ligjit dhe të vërtetës është vendosur në krah të trafikantëve të drogës në rastin konkret të Agron Gjafajt. Madje edhe politikanëve që e mbrojnë trafikantin Edi Ramës dhe Fatmir Gjafajt. Provat që kolegu Saliani i ka bërë publike plotësojnë atë pjesë të gjagjëzës që qytetarët mendojnë se ndodhë brënda narkoshtetit. Por deri më sot nuk kishin dëgjuar me veshët e tyre. Qytetarët kanë dëgjuar se si drejtori i policisë Fierit është kthyer në shërbëtor të një trafikanti të rëndomt, e mban me para, i jep llogari, e takon me shefat të mëdhej, e me prokuror të qështjes, vetëm sepse shefat e ti politik e kishin caktuar si një dëshmitar të rrem kundër opozitës. Historia e kësaj majgjerance me dëshmitar të rrem është legjendare. Qytetarët kanë parë se shërbimi informativ i shtetit në vend që të marrë informacion për Agron Gjafajn, qonë në prokurori një Agron tjetër, zëri të cilit si pas ekspertizë zyrtare nuk ngjan as pak më atë të vllajt e trafikantë të ministrit të Brendshëm. Qytetarët kanë dëgjuar se si dëshmitari i sajuar, shërbëtori i paguar i qeverisë, që trafikantin e drogës dhe krimin organizuar e ka në themel të pushtetit të saj dhe çdo të veprimtarie të saj, urdhëron të prokurorët e qeshjes të takoshin me të kur të donte ai. Atë sa kemi dëgjuar edhe biseda qesharake, se si i binde drejtorisë policisë Fieri i binde një trafikanti të rëndomt. Qytetarët kanë dëgjuar në bisedat e pasbardhura nga prokuroria emra të njohur të Partisë Socialiste, përfshirë atë të Taulantit, i njohur si njeriu i punëve të pistat e Tiranës. Qytetarët kanë dëgjuar me veshët e tyre mes bisedave të dëshmitarit sajuar dhe drejtorit policisë së Fierit, se pas gjithë kësaj historie qëndron një shef i madh, i cili koordinon zbatimin e skemës kundër opozitës për të mbuluar të vërtetën e narkoshtetit. Të gjitha këto janë fakte të përdorimit të shtetit nga policia, prokuroria dhe shërbimi sekret i fabrikimit të një dëshmitari të blerë me para dhe të përdorur kundër opozitës. Pushtetin për të përdorur gjithë këto institucione në Shqipëri ka vetëm një njeri. Ai quhet Edi Rama dhe pa largimin e cilit nuk ka paqe sociale në Shqipëri. Nuk ka drejtësi, nuk ka zbardhje të vërtetës, nuk ka transparencë. Njësoj si në të gjitha rastet e tjera. Faleminderit.